Meme do të thot një imazh, video, pjesë teksti dhe të tjerë me natyrë tipike humoristike që kopjohet dhe përhapet me shpejtësi nga përdoruesit e internetit, shpesh me ndryshime të vogla. Për shembull, këto që jemi duke parë në këto momente janë disa meme ku fotografi të ndryshme shoqërohen me tekste ironike ose thumbuese. Ndërsa këto janë disa fotografi në të cilat është ndërhyrë përmes programeve të ndryshme. Sipas asaj që parashikojnë ndryshimet në kodin penal, media duhet të shfaqin dukshëm faktin që fotoja apo video e publikuar është montazh. Nëse jo, kjo konsiderohet kundravajtje penale dhe dënohet me burg deri në një vit. Por kryeministri Rama thotë se është e pamundur që të ketë dënim për memet. Është marrë faktikisht nga disa kode penale të Evropës, se ka Franca e ka disa kode penale dhe sigurisht nuk lidhet me memet, por është komplet interpretim i gabuar që ta lidhësh me memet, sepse bëhet fjalë për montazhe që janë... Memet janë montazhe? Po, janë montazhe satirike. Satira nuk mund të censurohet dhe nuk mund të shkrimtari. Kurse këtu bëhet fjalë për montazhe që synojnë pikërisht atë që thuhet aty. Kur na ndajnë 5 muaj nga zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, a është vërtet ky qëllimi i Ministrisë së Drejtësisë, ndarja e memeve nga fotot apo videot montazhe prej të cilave kryeministri Rama dhe qeveria e drejtuar prej tij bie shpesh? Nëse po, a është kjo një masë strikte dhe e tepruar për fjalën e lirë? Dhe këtu duat të afilloj me Zotin Sejko. Zotin Sejko, ju që memet i keni kaj se lëvrushme dhe ju pëlqejnë kaj shumë, jeni bërë gati për një vit burg? Një vit për një meme që e ose? Një vit për një meme apo e? Për një? Tani logarit edhe mund të bëjmë po, flasim për një njerë. Nuk, unë kam qenë gjithmonë gati për të, nuk impresionohem nga këto, me gjithse si unë mendoj, nuk e di se sa... E keni parë draftin? E keni lexuar, ja, mund ta lexojmë edhe së bashku, çfarë thotë, edhe me njerë më pas me jepë një përgjigjen tuaj për publikun, po e lexoj publikimin në çdo formë, mënyrë, apo mjeti një montajë të realizuar me fjalet ose imajin e një personi pa pëlqimin e ti nëse kryet për qëllime e përfitimi material ose jo material, apo kur ka qëllim të dëmtoj reputacionin e një personi, kur materiali nuk shfaqet dukshëm që është një montajë, ose nëse nuk përmendet shprehimisht se është i tillë, përbën kundërvajtje penale dhe dënohet me burg për një vit. Si në fakt, për një shkrimi është i të mërshëm. Duat gjoj... Teknika legislative është katastrofë. Ju si jurist, ma jep një pasaj opinionin tuaj, po duat gjoj Sejkon. Me jep një opinion bëj këtë nënë. Po pa, më duket kryeministri e kundërshtoi, po unë nuk e shoh se si e kundërshton, sepse po flitet për përdorimin e imazhit. Një meme nuk mund ta ndërtosh pa përdorur një imazhin. Në çështë ti përdor imazhin e dikujt, dhe nuk sqaron që është meme, që është ironi, domethënë, atëherë je në rrezik që të mbi shpreh kodin. A mund të sqarohet kjo? Ndryshimi në kodin penal. Po si mund ta sqarohet? Mund të sqarohet, po atëherë ke vrarë atë, sepse asgjë nuk e vret më shumë ironinë se sa kur e shpjegon ç'është ironi. Si e shikon trasishme, e shikon një përpjekje për t'i kontrolluar disi këto opinione. Qoftë edhe prodhuesit e këtyre memeve, po. Dy opinione kam për të, duke parë që beteja fal Covidit, fal kushteve që kemi, beteja për elektorale do zhvillohet me shumë çasa, do zhvillohet më shumë online. Dhe me fal mënyrë ato mundohen që ta limitojnë impaktin që kanë imazhet tjera media, ironia, sarkazmi që përdoret. Tjetra është edhe që ka një opinion që gjitha kjo është një smoke screen, që quhet në anglisht. Domthonë që qeveria fshehet pas kësaj sepse do të lëvizë vëmendjen nga problemet reale që ka për momentin, siç janë pandemia, ekonomia, po edhe dështimi me integrimin evropian. Dhe kjo është bën kryeministit shumë mirë sepse për gati një javë, në vend se të flisnim për faktin që Shqipëria shumë herë një herë, po flasim për memet, domethënë. Folën për këtë javën e kaluar, mbasi nuk e kanë ndjekur debatin e masës të martës kaluar në Open. Po flasë ne jemi botë tjetër nga bota online, unë shumë pak televizor. Bota online është komplet tjetër nga jo, edhe aji është vetëmja botë në cilën qeveria nuk ka kontrol si shkanë mediat
vizive. E kuptoj. Dhe me një farë mënyre është vetëm një industri të cilën ai nuk e kanë në kontroll. E kuptoj. Më Rigjia, nëse mund ndihmoni me disa nga memet që ju stafi keni përzgjedhur, dhe dua të shikoj memet shqiptare një herë më pas i referohemi dhe atyre në botë, meqense jemi dhe online me Sekon drejt për drejt. Kemi mundësi ti dallojmë pak më ngadalë Rigjia, lutem? Më dhan 3 muaj shërbim prove, nuk e di në çfarë stine, thot Saljani. Saljani do të vinte keq për këtë? Ose kap ai, ajo dispozita nuk e kap këtë. Pra bëhet fjalë për fotomontazhin atëherë. Jo, nuk e kap këtë, se nuk ka quajim denigrimi. Kjo është. Varet si mendon Saljani, do par. Ecim më tej me ndonjë personazh tjetër, ti shohim dhe ti shohim pak më ngadalë, si lutem Rigjia, për të bërë disa shembuj konkret. Kjo nuk duket shumë interesante, ecim, nuk na duhet fare. Nuk në duhet që të turën gjithë qendra tregtare. Do të thënë, kufizojmë aktivitetet politike, kufizojmë njerëzit të punë, për shkojnë në për qendra tregtare, turën si... Nuk besoj se do kishte njerëz që do merrem me këtë, kam frikë, dhe unë dua të merrem pak me personazhe konkret, jam dakord me të, po nuk na ndihmon në shembuj tan. Ja një tjetër, më akuzojnë se kam vjedhur kaq milion euro, nuk e shoh, jam pak larga, nuk është shpifje kjo, absolutisht po kanë qenë më shumë. Okej, këtu kemi të bërë me një rast i cili mund të jetë diskutueshëm sipas këtij projekt ligji apo jo Seko. Po pra, nuk e unë kisha ofi imazhet aty, po kam përshtypjen se flitet për Elisa Skiropanos. Po. Aty ka elemente, sepse kontrolli i lartë i shtetit e kanë thënë se në çatëruar se Elisa Skiropanos ishte drejtoresh doganave. Doganave shqiptare është shkruar një dëm prej 5 milionë eurosh. Dakor, pavarësisht kësaj, pyetja që kam për ty është kjo. Nëse do prodhoje këtë, a ju bëjoni një pyetje, a mendoni se problemi më i madh që ka Shqipëria në këto 30 vjet të tranzicionit kanë qenë dëmtimi i imazhit politikanëve shqiptar? Jo, nëse mua më pyesni personalisht sigurisht jo, po për këtë jemi mbledhur ta diskutojmë të punë. Për mua absolutisht jo, jo vetëm politikanëve, por njerëzve publik në Shqipëri, për mua nuk, kur merr përsi për të jesh njëri publik, merr përsi për edhe postorisje. Asnjë problem nuk ka Shqipërisë nga dëmtimi i imazhit njerëzve publik, apo i qoftë edhe i politikanëve. Po, por ajo që duhet të shpjegoj është rasti konkret. Pra, në rastin konkret, nëse ky projekt ligj do të vijë në zbatim, kështu si është shkruar sot, si draft, dhe nuk e di më basit sigurisht mund të ndryshoj, do vijë në dyshim nëse mund të aprodhoje apo jo pa marrë një penalitet, apo jo, këtë meme. Po, ka një sinë njëra, nuk e di pse e lodhën me këtë, po sepse ka një sinë njëra. Nga nese, Elisa Spiropali do të fillojë një jetë si zonja 5 milion euro. Rama je shëfruar vete si gomar e shumë emra tje, dhe më thanë, shu që kam mjëra për t'i igur. Ne kemi, ne si të mos e unë nuk e se jam aqë i vjetër, po ne që kemi jetu në diktaturë, barcaletat me nërozim, qakolonin, që gjithë kohës. Nuk është kjo pra, po thua që nuk merren dot në kontrol me me, gjithsesi. Nuk kam për ta kontrolu dot këtë, pra naj them, kam frikës është kjo e dyta, kam frikës është tjesht një smoke screen, pra atë që po ndodhë në realitet. E kuptoj.